Babajonadës së rëfen minutat e të merit, skafi po lundronte me shpejtësi drejt nesh, goditi vajzën dhe... Zbërë dhe dëshmia babajtë 7-vjeçare, si Jonada Avdia, që humbi jetën tragjikisht në Potam, pas përplasjes nga skafi drejtuar nga një ish efektiv policie. Si pas dëshmisë së tij, Bledar Avdia ka treguar se ka parë një skaf të bardh me dy persona në bord. Skafi po lundronte drejt vendit ku po lahesha me vajzën. Hyri me shpejtësi dhe më ndau mua nga vajza. Unë zhyta nën ujë dhe skafi goditi vajzën time. Goditja nga skafi e dëmtoi vajzën në të gjithë trupin. Skafi u largua, por pastaj skafisti u kthye në breg. Mësohet të ketë thënë Avdia.